Mëngjesin e sotëm kam bërritur në portin e Durrësit, fregata akonite marinës franceze. Mjeti ushtarak është ankoruar në kalatën numër 5 dhe do të qëndrojë disa ditë. Kjo fregat është vendosur në mesdheun qëndror si pjesë e misioneve të prezencës të rregullt të anijeve luftarake franceze në këtë zonë detare dhe veçanërisht në detin Adriatik. Patrulla Akoniti mundson Francës të përvetsojë një uri të pavarura për zonën, të kontribuojë në sigurinë e qasjeve detare në Evropë, por edhe të afirmojë kujdesin që tregon ky vend për sigurimin e lirisë së qarkullimit detar dhe ajror. Bashkëpunimi me aliatët të Francës është në qendër të dislokimit të Akonit. Në këtë kontekst, kjo fregat zhvillon disa seanca të përbashkëta stërvitore me partnerët e NATO-s gjatë gjithë misionit të saj. Edhe bashkëpunimi me vendin tonë zë një vend të veçantë, duke synuar njohjen e ndërsjellë dhe ndërveprimin mes marinës franceze dhe asaj shqiptare në shërbim të stabilitetit të rajonit. Gjatë kësaj ndalese, ekipazhi do të bashkëpunojë me marinarët shqiptar me qëllim shkëmbimin e ekspertizës dhe njohurive midis partnerëve të bregut të Mesdheut, veçanërisht në fushat e operacioneve policore në det, të përpjekjeve kundër avarive dhe të zhytjes ushtarake. Këto shkëmbime do të bëjnë të mundur edhe përgatitjen për periudhën e stërvitjes të ndërsjellë në det që do të zhvillohet ditën e largimit të fregatës nga Durrësi së bashku me një mjet të marinës shqiptare. Kjo fregat ka filluar shërbimin aktiv në vitin 1999. Si një anije luftarake e fshehtë dhe polivalente, ajo mund të kryejë veçanërisht misionet të mbikëqyrjes detare, të zbulimit, të vendosjes në gatishmëri të forcave speciale ose të integrohet në një task force në një zonë krize. Për shkak të rrethanave shëndetësore, bëhet të ditur në njoftimin zyrtar, nuk do të organizohet asnjë vizitë publike në anije gjatë qëndrimit të saj në portin e Durrësit.